Aktori një uvë turk, Tekin Temel, ka vduruar jetë në moshën 56 vjeqare, pas një taku në zemër raportojnë media turke. Lajmi për humbje në ti trondit se u bëj ditu nga menageri aktorit, i që një shpreja hushullime për familjen dhe të gjitha ta shedonin. Tekin Temel ishte një nga figurat më të një orat të kinematografis dhe televizionit të rëk me një karirë që zjati dekada. A ju bëj famë shumë për rolet e ti të paru është me në disa prej serialeve më të Duke përfshire zelë, një nga dramat për të shikura si dhe Griz Biller dhe Ishkia Dynjaja. Roleti në këtë projekte i dha tin një vend të veçan në zemat e publikut, duke e bërë atë një nga aktoret më të dashur të kohës, përveç punës në televizion, temel ka pasur një karjerë të sukses shme edhe në filma, ku ka luaj të në shumë protime që kam pasur një kim të madhë në kinematografin të uke. Ai ka shënë që ka shtu një pesë rëndësishme zhvedimit të industrisat dhe timit hërtushi, duke dhe në kontribut të rëndësishëm për artin dhe kulturën komtare. Aktorin ngjerë duke të mbajt mend për energjin dhe pasionin që ka pasur në gjithë doron që ka luajtur. Më e ti lë një boshlëp të madhë në botën arti të tërk, për a i do të kujtojt gjithmonë për ndih e ti të në këtë fushë. Përveç kolegove dhe fansa për ngushëllime për hongjen e ti, nga shpreo edhe nga shumë personalitetet të industrisë të filmave dhe televizionet.